Poha, pak. Këtë do zbulonim ne? Këtë ka sjellje. Këtë ka sjellje. E kuptova. Tashti, tjetra vërejtja tjetër që kam, domthonë jo vërejtja, po vëzhgimi tjetër që kam ka të bëjë me atë se ju po domethënë shiko çan do. Berisha është fitues, po merret gjithkohës me Lulzim Bashën dhe me Enkeli Dali Bej. Berisha është fitues, po e ka shumë me rak, si që do në falë, se qëfar do ndodhi, se qëfar do ndodhi në të rendën tonë. Në gjitha studiot, ata që më bështesin, zotin Berisha, e kanë shumë me rak, që do ndodhi në të rendën tonë. Për shumë, kush e ka... Për shumë, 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 për Ore, njerëzit që janë, njerëzit e ti në fortore më bu. Se dy gjëra me një kompetencë absolute. The të parën që Berisha merret gjithkohon me Bashën dhe Alibejën. Dhe më thuaj kur është marrë Berisha me Bashën dhe Alibejën. Dhe dyta the që në çdo studio mbështetjet e Berishës kanë hallën trenëtorë. Më thuaj një rast tash. Në qoftë se i thot Alibejën dhe Alibasha me kë është duke u marrë? Me mua? Apo me Edi Ramën? Fjali, fjali thonë. Ajo tjetra, propozimi që vetë dhe i bën Ali Bea i thonë, hajde ulemi, shikojmë këto draftet që kemi e tjerë tjerë që të dalin. Jo, nuk e, po, tani a i ka filluar, si thush, tentativën e fundit për ta futur edhe Ali Beain dhe të tjerë në vaf. Do mbarosh këtu tregon logjik. Po në logjikë apo po e sulmon apo e futur në vaf. Jo, po sulmi nuk ka vetëm Çekan, ore, se ju jeni mësuar keq. Ju e quani opozitarizmin e vërtetë me Çekan. Ju e quani kur është luftë, është luftë frontale me automatik dhe vriten të gjithë. Jo, më valla. Ka edhe ka disa mënyra se si ka, po jo me këtë qeverisje, po ka mënyra ndanimar.